Ndjerë kështu një material sa i përket mjekësisë integrative, megjithatë sot jemi në studio për të folur konkretisht me zonjën Amadea Stefa, e cila ka përfaqësuar flamurin shqiptar në Sri Lanka në Kongresin Botëror të Mjekësisë Integrative. Ajo është renditur e treta në të gjithë botën që merr pikërisht këtë çmim. Shumë kurioz jemi për detajet, kështu që i themi mirëmëngjes së bashku. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, gëzohem. Zonja Stefa, sipari për gjithë teleshikuesit është një nocion i ri, sa duket mjekësia integrative. Çfarë është kjo mjekësi? Pse është e nevojshme të jetë? Fjala integrative do thotë integrim. Dhe më thanë që integrohet në mjekësi normale, konvencionale, por është një mjekësi plus, i them unë, që ndihmon shumë më shpejt shërimin. Për shembull, nëse njerëzit janë në rehabilitim, një muaj reduktohet gjysë për gjysë, dy javë. Dhe më thënë, shërimi, në qëfar do lëgjë, ndaqë kur njerëzit janë vrarë, kanë dëmtime, probleme me mushkrin, me zëmrën, me qarkullimin e gjakut, tension, edhe nga ana psiqike, sepse janë vetë pedagoge, psikologe. Dhe më thënë, mundohem që njerëzit nga mjekësia integrative të zhvidhoj ose të kem një shpejtim të shërimit. Tani, një pyetje më konkrete. Jemi në stinën e dimrit dhe qarkullojnë virozat stinore, gripi. Unë edhe Flori e kaluam shumë kesh në zgjatin në kohë, po të ishim bërë pjesë e mjekësisë integrative, si ne do të përshpejtonim shërimin tonë? Për shembull, unë më thënë të drejtën për sa i përket gripit dhe virusit, kam ndihmuar shumë njerëz edhe mos nga ana Covidit, që disa bile thoshin nuk kanë më shpëtim. Thosha çdo gjë ka shpëtim, varet se çfarë marrim. Për shembull, kam bimë medicinale që janë të mjekësisë popullore, domethënë erza, barna ose ne i thojmë vajra eterik që janë shumë të kondensionuar, shumë të thellë, që mjafton 1-2-3 pika të marrësh ato dhe të pastrojnë komplet viruset, bakteriet, parazitat në trup. Dhe të rëndësi ka që të formohet edhe sistemi imunitar. Dhe më thënë, nëpërmjet meditimit, në tajnë ka disa gjëra, në thëmë që në i përdorim. Nga ana e ushqimit, nga ana marjes, por edhe nga ana energjitike. Dhe më thënë, nga ana energjitike, në thënë, nga ana mendimit. Dhe më thënë, si mendojon? Wa, koha keqë sot, po rrinë shfi, dhe më thënë, më varët dhe si ne jemi. Energjia që ti e përganizit. Që se i apim ne, qëfar mesajit i apim ne, që cilë informacion vë në trupin ton. Që ose ne apim informacionin shumë pozitiv, të relaksuar, nga njëherë edhe trupi jon na jep ato shenjat. Pse nga njëherë jemi të smurë, pse e kapim shumë shpejt virusin, pse dikush e shëron për 2-3 ditë dhe disa me 2-3 javë. Dhe më thamë, pse, sepse këj person që ka 2-3 avë, e ka shumë të nevojshme, me të vërtit e jo qëndrojnë shvi. Se ti thonë vejtit stop i herë, po. Me gjitha të populli thotë, sa vjeç je, aqë ko do që të shërohesh, pra përkëthyre në ditë. Me mjekësin integrative, me sa po kuptojmë, e përgjusmo kemi kohën e shërimit. Me gjitha, ndalim i pak të detaje, sa i përket edhe pjesëmarrjes suaj në Sri Lanka. Çfarë ndodhi atje dhe si u ndjet përshmimi që morë? Atë unë isha aftuar me thënë të drejtën, emrim u dha që nga Austria, sepse unë jetoj 27 vite në Austri, dhe kam marrë në Shqipëri që nga Marsi, Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, dhe kam filluar të ndihmoj njerëzit. Disa mjek më kanë dëgjuar emrin dhe i kanë dhënë emrin tim kur është bërë fjalë në konferencën botërore, të cilën nga mjekët integrativ më ndihmojnë edhe me bamirësi. Do të thonë ndihmojnë edhe pa pasat e qëllimin e legëve, i them unë, të parave, se kanë shumë fatkeqësisht mjekët e sotshëm. Dhe kështu që ato, dhe më thonë, emrim, më kanë bërë disa dokumentacionet mija dhe më kanë thirrur atëherë si reprezentuese Austrisë dhe Shqipërisë, me të dy flamujt. Dhe kuptohet, unë kam prezentuar më shumë Shqipërinë se sa Austrinë, se se thosha më kam lindur në Shqipëri dhe duhet të tregoj që dhe ne, dhe më thonë, kemi persona që janë shumë të vlefshëm në përbotë. Po, dhe kur flasim pikërisht edhe për përfaqësin që keni bërë, besoj konkurenca ka qenë e madhe, mes më shumë se 200 mjek pjesëmarrës nga gjithë bota, cilat ishin eksperiencat që ju ndatë për metodat e reja dhe që bën diferencimin, po themi edhe këto 200 mjek pjesëmarrës? Të them të drejtën, mjekësia aziatike është shumë e zhvilluar, shumë se sa europiania. Dhe më thonë, nuk isha shumë aty të tregoja për sa i përket akupunkturës, akupresurës që janë me shumë gjëra të ndryshme që ato i bëjnë, ose ushqimeve të detoksit të trupit, por unë kam futur një metodë që ato vetë nuk ja kishin idenë. Dhe më thonë, një metodë që është mbajtur vetëm nga perandorët, dikur kinesë, edhe në Amerikë të Jugut. Dhe këtë metodë që unë ja të rëgova atyra dhe ato kishin me, dhe më thonë, të fascinuar. Qëpar është kjo metoda? Është metoda që në thojmë Tao Calligraphy Tai Chi Movement. Dhe më thonë që ne, unë bëj një tip Tai Chi, ose një tip kërcimi, mund të thëmë ne, që ndihmon njerëzimin në mënyrën që në lidhemi me një informacion të shkruar, po kjo shkrim është një shkrim shumë i lashtë sekret. Dhe është përhapur që në 2013 në përbot,
por mjeshta dhe mëndon që kanë të drejtën të përhapin janë shumë të rralë, jemi mundimi ja 30-an gjithë botën. Dhe kjo gjë që unë t'ja të regova dhe kuptot rezultatin nga ana shkencore që kemi bërë në San Francisco, sepse dhe jam shkencetare, dhe bërë dhe më thonë kam marë pacienta 1500 veta, ku kam bërë para meditimit, në basë meditimit, qëfarloj ndryshimesh, me smunit më të ndryshme. Dhe më thënë, deri smunit që ne i thojmë kanceri, tumorët, depresioni, panik atak, gjdo gjë, dhe më thënë, kemi arritur një shërim gjigant. Shumë interesante forma. Keni menduar të integroni pikërisht mjekësinë integrative edhe në Shqipëri? Keni gjetur terren? Po, kam filluar. Dhe më thënë, kam bërë hapje me 13 tetor, të thëmë të drejtën, deri në 13 nëndor, që ka qenë ajo hapja qëndrës time tek Brylli në Shqipëri dhe mundohem të më thonë të ndimoj. Kuptohet është do gjë propaganda gojës që njerëzit kanë marrë vesh nga unë dhe vinë, kanë nevoj për ndim dhe jam këtu të më thonë. Mundohem të jem sa më shumë në Shqipëri. Mjekësia integrative, fundit jo më pak rëndësishme, vë në fakt në përplasja ose në debatet të mdaja se përketet e mjekësisë, thejmë i që ne jemi mësuar të kemi dërë më tani? Dhe se puna, kur njerit thënë kamë, do të qkojnë mjekësi normale. Se më thënë nuk mund të thëmë në hajtë të kunë. Më falë, e di pse bëjë këtë pyetje e zonja Stefa, se ju përmendët pak mësi për shërimin e kancerit ose tumoreve. Në fakt është një debat i gjërë, botëror, mbi medikamentet cila shkojnë në funksion të shërimit kancerit dhe ende ka dilema nëse është gjetur përfundimisht apo jo. Dhe kjo është edhe arsyeja pse unë ju a bëj pyetjen që sa në kundërshtim me njëra tjetër në vendosën këto dy. Është gjë një pyetje shumë e veçantë sepse është të gjithë bota që bën këtë pyetje. Dhe unë them ne duhet ta integrojmë. Domethënë nëse ne përdorim vetëm një mjekësi normale konvencionale, mund të ketë shpëtim 50-50%. Për disa persona bile thonë edhe 10-90%. Imagjino sa është zhvilluar. Për mendimin tim nga ana mjekësi tradicionale kineze dhe aziatike, çfarë un punoj, është 75% e sëmundjeve vjen nga energjia e shumtë që akumulohet në trupin tonë. Në përmjet stresit, në përmjet ushqime të gabuar, në përmjet shumë e shumë gjërave që bëjmë ka bëjmë njëtën tonë. Trupi jo në jep një shenjë, në jep një shenjë në përdhimin e shpines. Për shumë që se ne rrim shtrenjë, kështu si jam duke në jetën tani, unë e këdi sa ka mas një gjysë ojë do të fillon shtrimi e shpines time. Dhe më thënë që trupi ta jep. E njëta gjështë edhe me kancerin, me tumorët, me depresionin. Dhe më thënë ka diçka që nuk shkon, me atë dëshirën e zemrës tënde, që ti duhet të jetë, do të thonë, lumë të rëgëzuar. Dhe në momentin që një person e shikon shumë shpejt, ka mundësi shumë shpejt të rregullojë, ndash me medikamente ose nga mënyra integrative, siç ne e bëjmë. Problemi është se njerëzit e kapin shumë shpejt smundjet në minutin e fundit, ose kur janë, i thamun, komplet në atë shkallën maksimale. Dhe problemi dytë është sepse marrin vetëm një fush. Mjekësia thot vetëm këtë bësh edhe asi gjë, të bësh vetëm kemoterapi ose vetëm këtë edhe stop. Kjo është gabimi për mendimin tim që janë duke filluar të reparojnë sidomos në Amerikë, në Australi, në Gjermani dhe në Austri dhe në Zvica dhe në Londër, por jo në të gjitha vendet e botës, akoma. Faleminderit shumë që ishit në studio. Faleminderit edhe juve, gëzohem. Faleminderit.